Veprimi shqiptares për të shpëtuar burin e saj ka habitur Suedin. Remzi Basha, një shqiptar nga Suhareka që jeton në Suedi, nuk do të jetonte nëse nuk do t'i kishte dalë në ndim bashkëshortja e ti. Basha ishte diagnostikuar me një sëmundje në veshk, si pasojës së cilës i ishte rezikuar jeta. E vetmja mundësi për të shpëtuar jetën e ti ishte transplanti njërës veshk. Por në rastet të tila me rezik, njerëzit shmangen. Por dikush që nuk e kishte lënë vetëm gjatë gjithë jetës së ti, kishte vendosur që të mos e linte vetëm as edhe këtë herë. Gruaja e ti Afërdita shprehu gatishmëri të dhuronte njërën veshk për të shpëtuar jetën e bashkëshortit të saj. Ajo për as një sekond të vetme nuk mund ta imagjinonte jetën pa njeriun, bashkudhëtarin, bashkëshortit me të cilin kishin nisur jetën, duke emigruar në Suedi, në kohrat më të vështira të okupimit serb, ka treguar vet Basha. Për këtë gjest human, Afërdita Bashës janë ndarë dhe mirë njohje nga Bashkia Kulturore e Rumanisë dhe Shoqata e Shkrimtarve të Suedisë.